Kush mendon që duhet me komandu në shpe? Gruja a burre? Jo, la tezja. Këtë litë molet. Jo, hypsi. Gruja. Hypsi, hypsi. Ka pa më tokë të gota, ne të shkurta. Gruja ka komandu zhjetë. Ha? Ja, bu. Ja, ola, që ta shpe për pora. Për shëndetje shikues të televizionit RTV. Si që përshe ne, jemi në sheshën e Prishtinës. E që sot kemi diskutu me shtetarët një qështja që zakonisht flitet në familje shqiptare. E pyetja për ta është se kush duhet me komandu në shpe. Gruja apo burri? Shkojmë bashkë edhe ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Kush mendoni që duhet me komandu në shpe? Gruja apo burri? Po që ka komandu gruja? Jo, më çfarë ti? Jo, shvalerka. Burri është vendimbash, dhe aspekt. Zakonisht, kur ka komandu gruja në shpe, diqysh gjithmonë kanë thonë që sanet kanë shku ma me regull. E ti po mendon ma ndrysha? O, ne mendoj ndryshe. Në familjen tonë dhe kush komandoj? O, ne. Te. Vendimin do më thonë e marrë ti për gjithë shka. Të ne e marrë. Nalë një pytje thjeshtë e ka. Përgjigja mu i me kene komplikume. O, ka zëmë kush duhet me komandu në shpe, gruja a burri? Burri. E në shpinë tonë kush komandën? Qyky. Ti a? Qyky gjyks? Qyky gjyks. E pse duhet me komandu burri jo gruja? Qashtu. Në qka e një matë mirë jo? Me konë me ditë gruja. Ka pa më tokë të gota, ne të shkurta. Kush më ndën që duhet me komandu në shpe? Gruja a burri? Sot për sot? Na pleshtë hala komandoj të ditë, apo pitrive, është pak ma fështirë. Pse për më ndën? Tritë kanë qefë me dalë, me hecë, me shku. Apo të më thonë, mendje ime është të ditë me bashkëpunu së bashku. Në Zvicër që se dy nuk bashkëpunojnë, është fështirë për me jetu. Ose të dy që se nuk punojnë, është fështirë me jetu. Shpitem, po unë edhe gryja të ditë. Dytë bashka? Normal, në shme e bërë një jetë ljumë të në të ditë, ja, ja. Sko? E vërtet është. Gryja nuk e lëshëm pe? Normal, së do të me lëshu, kur është gryja drejtë. Kur është një gryja që të më shumë, që ta ka kry një familje të pastër, është një gryja pastër, do më thanë përgjithsi. Sa e kështë e thonë gryjës të unë është? Unë e gryjës të me kështë e thonë. E falendroj shumë, jam i ljumë të në ma shumë se i ljumë të në që kam jetu edhe jetoj me ta. Kush me ndën që duhet me komandu në shpe, gruja a burri? Jo, la tezja. Tezja? E pse tezja? Ja se kom. Kush me ndën që duhet me komandu në shpe, gruja a burri? Gruja. Në shpe tonë e komandën gruja? Po. Edhe që shi keni sanët ma mira? Ma mirë, shumë. Falem dirit, shumë. Kush me ndën që duhet me komandu në shpe, gruja a burri? Këtë litë molet. Jo, hypsi. Gruja. Hypsi, hypsi. Kush për thumër e hypsi? Jo, hypsi. Gruja duhet me komandu. Në shpituar në kush komandën? Gruja. Edhe punë të ma mire keni, a? Shumë. A ke provu të në herë me komandu? Ja, kur. No comment. No comment? Po. S'po guzëni as me full, a? As njënë me komandu, po do të dhëtë bash me menagjë u shpinë. Në shpinë e ju i kush komandën? Bashk. Edhe punë të ma mire keni, a? Normal. A ke provu në herë të vetë me komandu? As të kalonë? Po, jesë së puna atë kalonë, as të kalonë, po... Po pse me komandu njone e dytë bashkë, mësë më morë vesh? Pse vesh njone? Pse duhet pa tjetër me konë njone? Falem dire që. Lutem. Kush menoj që duhet me komandu në shpe, gruja a burri? A gruja në marit, tashtë e gruja të me komandu. Ma mërmenja muhe, tashtë se e ka dhe drejtat. Në demre pe pajkore, për pejse drejtat me posë barabarta, me nejën e që shte. Në shpinë e ju i kush ka komandu gjithë? Mesatore, njëjtë është. Dytë njëjtë. Me gjithë një gjutë për bashkës, se ta është me nejën e minimi emë është që të me gjithë gjutë për bashkës, si gruja si burri. Falem dire që. Hajde vetë njëra, qa. Gjithmonë në konë burri, për ta është gruja. Pse ta është ka ndryshu? Ka ndryshu është raportet shumë. A me ndën të që është ma mirë që ka ndryshu që po komandën ta është gruja? Po, bovakia është ma mirë, sa aja dinë ma mirë bovakia, burri ka dhe farë vetish që kujta që jo mire sa kërkur mirë. Gruja. Pse gruja? Se më mire din regullën e shpijës, i din ma Afrika, fëmija, ma Afrika, tretë, shka vëdi une. Në shpinë ju, kush ka komandu? Shpinë timi, me të kalëzut drejtën unë, ama i këmë rapi shmonë. A po? Po. Falim dirit shumë. Ju përshëndes. A po full, nja dy fjallë. Na për tanë ditën jemi të i falë, që ka në falë? Që ma pytjen janë, nga ma pytjen. Kush duhet me komandu në shpe, gruja a burri? A, normal që burri. Që? Kush me ndoni që duhet me komandu në shpe, gruja a burri? Gruja duhet me komandu. Jo, unës jo me pajtimin.
Nëse është për me komandu diçka që duhet me të vërtet, pse mës më marrë vesh të dytë? Në shpinë e juj, gjithmonë keni pas barazi, dytë jeni marrë vesh? Një ashtu. Edhe ma te për, ma te për ky ka vendosë se une. Po me mira që... Liju vetë. Pse mi marrë obligime të une, mjafi kom pas fëmit miri, edhe në punë kom qenë, tash në pension, e kështu që kom pas ma letë. Edhe i ka pranu që a do gjama. Edhe i kini pas punë ma mirë bësë. Po sigurisht. Kush duhet me komandu në shpe, gruja a burre? Gruja. Në shpinë tonë kush ka komandu? Gruja gjithë vëllo. E pse me ndonë që gruja duhet me komandu? Është shefi i shpisë. Kush duhet me komandu në shpe, gruja a burre? Të dytë, me marrëveshje. Në shpinë e juj kush ka? 50% me marrëveshje, s'ka ato më emnu gruja ose burri. Kër e ki marrëveshjen, letë është ajo, zilin problemet. Ate keni pas punë të ma mirë bësa, ja? Shumë ma mirë. Falim. S'ka përse. Kush me ndoni që duhet me komandu në shpe, gruja a burri? Falim, vëda. Dijet. Asë përgudzeni me full pi grove, a? Pi grove. Ja, vëllo, gjithë më në konë burë, vretar. Gruja ka komando gjithë. Ha? Ja, bu. Ja, vëllo, që tash për përpora, ja? Ja, tash për përpora. Përpora, konë... Apo me nëni që është ma mirë me komandu gruja? Ja, vëllo. Ma mirë, ma mirë. Ky përstët ma mirë, ty përstët ma kja. Unë, burë, ju konë gjithë më në dhe ka me konë gjithë. E pse me ndonë ti që burri duhet me komandu? Se qashtë të burri konë... Qa ku atë mira burri që s'ka gruja që s'duhet? Pa edhe gruja vesh burri ma... Ma ndryshe, a? Ma ndryshe. E për ty pse duhet gruja me komandu? E kopë këtë pun t'i ka ndërë. O, gruja... Gruja ma shumë duhet me komandu që... Pse me ndonë që duhet me komandu gruja ma shumë? Po pse... Kujdeset ma shumë për shpinë, kujdeset ma shumë për fëmijën, besa dhe për burrin kujdeset. Por shpinë e juj kush ka komandu gjithë? Shpinë time, thuja se gruja ma shumë, po bashkarisht, po gruja ma shumë. Faleminderit shumë.